Të dashur vllazën dhe motra dhe bashkëtetar ku do që ndodheni, ju përshëndes nga Roma Italis. Në këto ditë vështira që po kalojmë nga virusi, në qenë se këto në Italia është hapen maske dhe gjëra kjo punë, po kam besimin të Zoti dhe të gjithë juve që kjo gjë do të kaloj sa më shpejt. Unë enkas sot kam qitë një kongë humoristike, që të nësjelin sa dhe pak busjeshen zemra tona që të kalojnë këta ditë shtira që po përjetojnë. Ju përshëndes zilve. Hjo me të tela të qiftelis me shoshrine gocë të rakis si që kohi e mëllësorit me pinu për shefë, për sot prej zorit. Kur mon hausi, sot s'jam ken, në konri virusi men. Tanë dy njaja po don me dit, këtë virus kush e ka qit. A një kinezë thon e ka shpi. Këto kopracit përfitan, përdojt kopracit me shku kush. Thot mos hajde se kam virus, du me ardhëtin bashk me i than. Thot m'kohi virusi më ram, rrin shpitane e thot mos luj. A se m'shpitane zgjen bukasu. Sa nikot zemra po i drilet, ban me deti kuku për mu. Këtë pasuri thot që kam vu, a thu po kam fat me gzu. Pre virusit thot m'kohi friga, pesëm shok thot shumë po vuj. As ha buke, as pi uj, po kam frigi se po i loj hovet. A ty kineze citë zoti fare. Ja, i tomren me lapte shpis, jena që men pra prej me zis, rrim të i pona një një tjetrin. Jena bo me fol me vedin, i këtë halë e ka gjithë kush, bohet gruja si virus. Shofim onër me sy hopë, me sy hopë po shofim onër, që virus na ban me hangët, me ju afru dash një me ilan, ati ku me nja thot qka po ban. Ta shijoj më thonë pak dashinin, mos mu afro thot moj largësin. A një gjënë qka thot doktori, a unë jam bo me kapo me zorin. Ja, unë ta shkongën po veç një gjo po ju këshiloj, shfrytëzoni rostin sot jeni në shpi, kaloni kohen me dashni, kushaj zotit bojna i fmi, prej virusit mos t'keni frik, e në petë samës shpet ka me i, ju përshnet ju i këmalësori, në këto ditë duhet humori. Vesh me të mira jeta ju shkon. Oh, mëre zoti juve, e mëre juve kofta njohet.
ju prashë ndezë zgjove, ta kalofshi sa më mirë.